Mirëmbrëma, unë jam Kostana Morava, do të shohim bashkëkurt i mirë disa nga zhvillimet kryesore. Ambasada amerikane u ka bërë thirrje partive politike, qeverisë dhe institucioneve që të respektojnë ligjin dhe standardet ndërkombëtare për zhvillimin e zgjedhjeve të 14 majit. Në deklaratën zyrtare, ambasada e SBA kërkon zbatimin e rekomandimeve të ODIR referuar vërejtjeve të zgjedhjeve parlamentare të zhvilluara në vitin 2021. Gati 50 ditë nga zgjedhjet vendore të 14 majit, ambasada amerikane u ka bërë thirrje partive politike të respektojnë ligjin dhe standardet ndërkombëtare. Përmes një njoftimi zyrtar, ambasada e SBA-s në Tiranë u bën apel partive politike, qeverisë dhe institucioneve shtetërore që të zbatojnë rekomandimet e ODIR. Pas zgjedhjeve parlamentare të prillit 2021, raporti ODIR-it përshkruan fushat ku është bërë përparimi vazhdueshëm, si dhe mangësitë. Në veçanti, pati raportime të besueshme për blerje votash, presion mbi votuesit dhe keq përdorim të burimeve shtetërore dhe të dhënave personale. Ashtu siç ambasadori Akim diskutoi kohët e fundit me drejtuesit e partive, thuhet në deklaratën e ambasadës, partit politike duhet të sigurohen që fushatat dhe aktivitetet zgjedhore të zhvillohen në mënyrë të drejtë, të rregullt dhe transparente. Drejtuesit duhet të sigurohen që listat e tyre të kandidatëve të përmbushin kërkesat e ligjit, si dhe pritshmëritë e qytetarëve shqiptar për kandidatë të pastër dhe me integritet të lartë. Strategjia e presidentit Biden kundër korrupsionit identifikon kërcënimin unik që paraqet korrupsioni për demokracinë dhe sigurinë tonë kombëtare. Shtetet e Bashkuara mbështesin me forcë kërkesën e popullit shqiptar për një demokraci të fortë. Ne nxisim të gjithë drejtuesit dhe institucionet që të vazhdojnë të përmirësojnë proceset zgjedhore të Shqipërisë dhe të sigurojnë që Shqipëria ecën përpara në rrugën e saj demokratike, thuhet në deklaratën e ambasadës amerikane në Tiranë. Ndërsa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka gjobitur me 30.000 lekë tre kryetar bashkie për shkelje të kodit zgjedhor për përdorim të asetëve publike për qëllime elektorale, bëhet fjalë për kryebashkiakun e Fierit Armando Subashi, atë të Prenjasit Nuri Belba dhe kryetarin e bashkisë së Librazhdit Kastriot Gura, të cilët janë gjobitur me masën administrative me nga 10.000 lekë secili. Po ashtu komisioneri ka propozuar kast të gjobisë me nga 5.000 lekë, po për të njëjtën shkelje edhe personat përgjegjës në bashkinë Poliçans, Krapar, Roskovec dhe Lezhë. 5.000 lekë është vendosur gjobë edhe për personin përgjegjës për raportimin e veprimtarive publike në Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit. Edhe pas 12 orësh mbledhje kryesie dhe grupi parlamentar, Partia Demokratike nuk ka ende emrat e kandidatëve për 61 bashkitë për zgjedhjet e 14 majit. Enkelida Libeja i deklaroi pas takimit se do të vendoset të nesër pas mbledhjes së kolegjit të kryetarëve. Gjykata e posaçme lecon akuzat për të arrestuarit e inceneratorit të Fierit Alqi Blaku, Arben Dervishe, Klodian Zoto dhe dy administratorët nga korrupsion për zyrtar të lartë. Akuzat ndryshojnë në korrupsion për zyrtar publik. Pas kësaj kthese të fortë, ata mund të dënohen maksimalisht 8 vite burg, më parë rrezikonin 12 vite. Qeveria shkarkoi sot kryetarin e bashkisë së Bulqizës Lefter Alla. Vendimi është firmosur nga zëvendës kryeministrja Belinda Balluku dhe shoqërohet me shpjegimin se ai ka kryer shkelje të rënda. Alla është aktualisht në burg prej disa ditësh pasi u arrestua nga prokuroria speciale SPAK me akuzën e abuzimit në tendera. Sali Berisha, njeriu i shpallur armik i shtypit në vitin 1996 bashkë me famkeqen Mugabe dhe disa të tjerë të atij rangu të lartë botror armiqësie me shtypin, është rishfaqur sot si një ëngjël mbrojtës i gazetarëve por edhe televizioneve. Pasi e ka sulmuar edhe në ditën e vdekjes pronarin e Top Channel, të cilin më parë e kishte goditur me miliona euro dhe me shkrimet porositura plot shpifje apo fjalime plot sharrje kur ishte kryeministër, Sali Berisha sot ka shprehur një dashuri të befasishme për Top Channel, që sipas tij që ka shitur një shtetasi me emrin Western Media. Me këtë rast kreu i foltores i është rikthyer sërish pas disa mungesave të pajustifikuara sulmeve ndaj ABC, duke marrë në mbrojtje gazetarin e mëngjesit Enkel Demin. Publikime të besueshme me dokumenta autentike faktojnë se televizioni kombëtar Top Channel në një aksion, në një veprim tërsisht obskur, tërsisht jo transparent, në shkelje flagrante të ligjeve të vendit,
rezulton se në prakt fushatës elektorale i shitur një shtetase Western Media, e quajtur Western Media, në Belize, me çmimin 9 milion dollar. Një televizion kombëtar ka marrë një val dhe një frekuencë kombëtare. Vala dhe frekuenca kombëtare janë pasuri publike. Unë i them zonjës Hoxha, se me këtë akt ke kryer një krim të shëmtuar ndaj publikut shqiptar. Para këtij, publiku shqiptar përjetoi vdekjen klinike të ABC News. Një spastrim të pa parë ndonjëherë ndaj gazetarëve, vetëm se ata nuk mund të ishin në një val me devollin, që herë thotë e kam, herë thotë se kam timin televizionin. Devolli është Vale Arams, personi fundit që ka ngel aty, si dëshmi e një gazetari me integritet edhe një personaliteti në fushën e publicistikës, është Zoti Demi. Edhe në IT po bëhen të gjitha ato presione prej rrugëtshës që të largohet nga televizioni. Ndërkohë Albin Kurti do të vizitojë kryeqytetin Tiranën ditën e diel, ai do takohet me kryeministrin Edi Rama dhe kryetarin e kuvendit Lindita Nikolla. Kjo vizitë e kryeministrit të Kosovës në një ditë pushimi është organizuar si informale dhe shkëmbim informacioni me zyrtarët shqiptar. Në kuvend Kurti do të pritet në orën 11 nga Nikolla, ndërsa do të ketë një drek me shefin e qeverisë shqiptare. Nuk ka të dhëna zyrtare mbi qëllimin e vizitës, por besohet se ajo lidhet me marrëveshjen e dakordsuar së fundmi në Ohër mes Kosovës dhe Serbisë. Kurti pritet të informojë Ramën për detajet e negociatave dhe të kërkojë ndihmën e Shqipërisë për zbatimin e saj. Çmimi i patentës nuk do të ndryshoj, ky është vendimi i autoritetit të konkurencës që ndaloi akt marrëveshjen mes grupeve të interesit që u dakordsuan për të rritur tarifat. Sipas autoritetit, kjo marrëveshje cënon konkurencën. Ndërsa kryebashkiaku Erjon Velia i lajmëroi se nuk do të ketë tolerime për askënd që do të ndërtoj paleje edhe gjatë periudhës zgjedhore, këtë deklaratë kryebashkiaku e bëri teksa njoftoi dhe rritjen e pagave për policët bashkiak. Jehona e ekspozitës së kryeministrit Edi Rama në Greqi ka mbërritur edhe në Francë, një nga televizionet atje ka kushtuar një reportazh të veçantë këtij aktiviteti në Athinë. Duke pasqyruar detajet e punimeve të Ramës, korrespondenti grek thekson se arti në këtë rast ka shërbyer edhe si një urë lidhse e miqësisë mes dy vendeve, pavarësisht problemeve ende të pasgjetura si ligji i luftës dhe çështja e detit. Tu kemi ardhur në fund të fleshit informativ, ju falenderoj për vëmendjen, ju ftoj të qëndroni në shoqërinë e programit Zonë e Lirë. Natën e mirë.